Dorheqja e papritur e ish-ministrit të jashtëm grek Nikos Skocias shkaktoi reagime të shumta. Zëdhënësi i qeverisë greke Dimitris Sanakopoulos hodhi poshtë interpretimet se Skocias nuk ishte në linjë me politikën e qeverisë, duke kërkuar që vetë Skocias të sqaroi pse doli nga ekzekutive. Sanakopoulos shtoi se tashmë kanë marrë fund mosmarrveshjet brenda qeverisë dhe se i mbetet që me unitet, seriozitet dhe plan politik të përballet me sfidat e ardhshme për të mirën e popullit grek. Kemi përcaktim të qartë politik si qeveri dhe synim të qartë politik në marrëveshjen e prespës që të hynë në fuqi. Asnjëherë nuk ka pasur dilemë mes Skociasit apo Kamenusit. Interpretimi i tillë ngjarjeve nuk ka bazë, nuk ka dhe nuk ka pasur ndonjëherë hile mbi integritetin moral të Skociasit. Tsanakopoulos u shpreh se kryeministri Zoran Zaev ka telefonuar homologun e tij grek Aleksis Tsipras, por pa komentuar situatën e brendshme në Greqi. Dy kryeministrat kanë përsëritur përkushtimin për zbatimin e marrëveshjes së prespës. Ministri i jashtëm Nikola Dimitrov theksoi se me Skociasin arritën të pamunduran. Të udhëhequr nga kryeministrat Aleksis Tsipras dhe Zoran Zaev, me ministrin për punë të jashtëm Skocias kishim muaj intenziv të komunikimit, u bën miq të vërtet dhe në periudhë prej një viti arritëm ta bënim atë që 27 vitet e kaluara ishte pamundur. I afruam dy vendet tona dhe lidhëm marrëveshjen historike të prespës, duke ndërtuar urë miqësie dhe duke dëshmuar se rajoni ynë mund të zgjidhë mosmarrveshje dhe të kryoj ardhmëri. Departamenti Amerikan i Shtetit falënderoi Skociasin për kontributin e dhënë në arritjen e marrëveshjes për emrin, meqenëse edhe një herë ftoi aktorët politik ta zbatojnë. Derisa në kuvendin e Maqedonisë vazhdon debati me amendamentet kushtetuese, inkurajojmë liderët t'i kalojnë interesat partijake dhe të shfrytëzojnë këtë mundësi historike për të siguruar të ardhme më të ndritur për vendin. Për liderin e partisë më të madhe opozitare, Demokracia e Re Mitsotakis, shkarkimi dëshmon se qeveria është jo stabile, prandaj nevojiten zgjedhje të reja. Kryeministri shkarkoi mbështetësin më të madh të marrëveshjes së prespës, duke e mbajtur në kabinet ministrin e mbrojtjes Kamenos, kundërshtarin e zëshëm të marrëveshjes me ish Republikën Jugosllave të Maqedonisë dhe Greqisë, që e nënshkroi Skocias. Ditë më parë përshkrova qeverinë Tsipras Kamenos si koalicion cinik dhe kam frikë se zhvillimet e sotme e dëshmuan se kisha të drejtë. Skocias ishte një nga kreatorët e marrëveshjes së prespës, i cili shumëherë gjatë periudhës së negociatave u kërcënua me jetën e tij dhe të familjarëve. Dorheqja e tij vjen pas debatit të ashpër me ministrin e mbrojtjes Kamenos, i cili kishte propozuar një marrëveshje që do ta zëvendësonte atë të emrit. Në krye të dikasterit të jashtëm erdhi vetë kryeministri Tsipras, por mbetet e paqartë se çfarë epilogu mori propozimi i Kamenosit.